Vitin e kaluar u dhanë rreth 2 milion metër katror letër janë në Tiranë, por sipas raportit të Nomdeu duhet punuar 3 vite më shumë se një vit më parë. Si është e mundur? Po ky është paradoksi i Tiranës, sa më shumë leje ndërtimin jepen, aq më të larta bëhen çmimet e banimit. Në çdo vend tjetër të botës duhet ndodhte e kundërta. Kjo tregon që ekonomia e ndërtimit në Tiranë bazohet kryesisht tek paratë e pista, te paratë e krimit organizuar, te paratë e korrupsionit. Nuk ngel njeri korruptuar anë kënd Shqipërisë, zyrtari korruptuar që nuk blen një shtëpi, 2 shtëpi apo 3 shtëpi në Tiranë, për të mos folur pasaj për trafikante drogës e për çdo tjetër. Ndërkohë qytetarët normal të qytetit Tiranës, njerëz dhe punës, shtresa e mesme, sipërmarrësit e vegjël, për të gjithë këta shtëpia tashmë po kthehet në një ëndër, tamam në një utopi. Në botën e përparuar utopia është të kolonizoj Marsin. Në Tiranë utopia qen kërka të fuzësh kokën në një stre në shtëpinë tënde. Po këto janë efektet e politikave të mbrapshta zhvillimore. Të rinjt janë të diskriminuarit e parë, sepse punojnë më shumë se të tjerët, paguhen më keq se të tjerët, dhe sa më shumë të kalojnë vitet, aq më shtrenjta do të bëhen apartamentet për t'u bler apo për t'u marrë me qira. Kështu që o do ndryshoj diçka me themel, ose për të rinj do të mbetet vetëm emigracioni. Ne nuk kemi luksin ti të bëjmë të rinj nga vendi ynë, 10 mira, në mos 100 mira tashmë janë larguar, prandaj kam një thirrje të qëndrojmë në Shqipëri, të luftojmë për vendin tonë.